Person de etiye de Mirse Erden de Vlogmas numar 3. Tani unë kam pak që jam zgjuar. Derisa i përgatita ushqimin adrolës dhe erdha të pi një gotë qumësht, sepse nuk kam ngrënë asnjë gjë, po mendoj ta ha ndonjë tost ose të bëj diçka. Kam për të larë dhe disa enë që kam këtu, po është ujë shumë i turbullt. Kemi disa ditë që një ditë nuk kishim fare ujë në fakt, edhe tani kemi disa ditë që e kemi ujë shumë të turbullt. Edhe kam shumë të vështirë për të larë enët, se më duket sikur lyhen, jo sikur lahen, por që i shpëlaj pak me ujë të pishëm që e blem. Një adrolën e kam në gjumë, kështu që do mundojmë të bëjmë ndonjë punë pa u zgjuar. Tani ullëm këtu sepse Adrola do t'ju tregoj dhuratën që i ka sjell baba gjyshi. Merë luajmë. Luaj, svet, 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 svet. Tani, baba gjyshi i Megatekut na ka sjell këtë dhuratën për Adrolën. T'ja lezëm se çfarë na ka shkruar. Adrola 2021-shi të solli mes nesh ëngjëll i bukur. Mirë se erdhe. Bashkë do të jetojmë plot sfida dhe gëzime. Do të marrë shumë dhurata ndër vite, por dua që dhurata e parë të jetë nga unë. Të uroj jetë gjatë, plot bekime. Baba gjyshi të ka shumë gjanë, të pus. Baba gjyshi 2022. Na i ka shkuar të fletëm këtu. Edhe të hapim. Kjo këtu, kjo pasqyra e bukuris me Elsën. Me Elsën besoj. Po jo qëra Elsën themun, kjo është Sofia, thot dhe Alice. Elsa. Është kjo këtu. Ne e hapëm që e ndërtuam sepse i dërguam një foto baba gjyshit. Do ja ulem foton diku këtu që dhe ju ta shikoni. Kjo ishte dhurata që morëm nga baba gjyshi. Por ju nuk po e hapim që t'ja u tregojmë sepse do t'ulem foton. Besoj duket edhe tek kutia. Tani do t'ju tregoj pak se çfarë mora tek dyqani me 1 euro. Ka marr vetëm 2 gjëra. Edhe ka marr edhe këto drita këtu. Nuk e di se sa do të kam këto dritat që kam pështjel të këshiriti aty, por që zbesoj se duke. Mora këto të dyja, mora dhe biskota që ishin... Unë zbërthyre kjo e letrës. Shumë, shumë të shishme. Por që i hëngra dhe letrë normale oda, sepse i hëngra jashtë i dhe. Tani, mora këto, kjo e shirit për t'ja vendosur pengës. Kjo mi stresja këtu shvarë. Qarë bënd ti këtu? Do pjes me koka mi mrapa. Mos u bar ka qumë. Por adhe këtë, kjo është me dritë. Ka dritën këtu. Dhe natën besoj duhet të duket shumë bukur. E mora sepse dua të bëj atë me emrin e Adrolës, me ato shkronja që kam bler, në qofë se imba një vënd i kam treguar tek një video tjetër. Por këto shkronja tu e kisha fjallën. Dhe do e shkruaj emrin e Adrolës tu, që shpresoj ta ndjej, sepse këto shkronja t'jam pak të mëdhaja. Por që do mundohen ta bëj. Këto ishin ato që kisha marrë, ka marrë shumë pak. I hapim të shkronja tani dhe të provojmë ta bëjmë emrin për ta varur tek pema. Shpresoj që Adrola mos të na i hedh pemën poshtë, kështu si po bën. Të marr shkronjën A. Vendos këtu lart. D. R.
Koşuraya koşura da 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 da. Raya şunkan akto loikiter pojeran. Dovera ne male se nuk ardat vogël. Në qëse nuk i kam dhe mirë, do t'i heqë dhe do i vendos prapë. Të marë limon. Lë. Dhe dhe besoj që doli shumë buku. Adrola, sepse aty del mbrapsht. Doli shumë bukur. Po më pëlqen. Ti varim të që në ankoq. Adrola do biesh. Adrola do biesh. Ja e mbarova. Shëndet, shëndet. Shëndet o drit. Shëndet o jet. Doli shumë bukur, vërtet shumë bukur. Por që do i dhe dhe një thjongo këtu lartë. Të shpresojmë që do i bëj do të thjongon me këtë, një thjongo të mjekur. Më pëlqen, po më pëlqen vërtet shumë, mere. Mere, këtë do ti, mere. U kuroshja i. Tu ka dhe plot shkronjat të tjera. Që do bëjmë në një gjë tjetër, njerë tjetër. O ishin, tani unë do të pastroj pak të poshtë, se është bërë një lëmsh i madhë. E bëhet shumë pis në fasë, sepse bjen këto nga tema poshtë. Gjithë këto zida, gjithë të barda nga këto qimet e temas. E bëhet lëmsh. Mere, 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 mere. Bukurosja i. Ju thash që do dilte bukur? Ja, i vura dhe këtë fjongon këtu, për kuqe, dhe shkojnë vërtet shumë, shumë, shumë. Ka dalë shumë bukur. Më thoni dhe ju, ju pëlqen? Edhe shkojnë me kapuqin, me këtë çorapen, dhe kjo këtu me të kuqe. Tani të bëjmë edhe mbylljen e videos që këtu tek tema. O, hylli! A pas ka iku shtremur hylli. Pa na i hedhur Adrola tema poshtë. Shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer. Dhe ne si gjithmonë do të shihemi në videon e radhës.